Turistët në Shkodër vazhdojnë të vinë në numër të lartë, të cilët kërkojnë për të eksploruar bukuritë natyrore dhe historike të zonës. Ndër pikat më të frekuentuara mbetet Kalaja e Rozafës, e cila tërheq çdo ditë dhjetra turistë për historinë dhe panoramën breslënëse që ofron biqytet dhe liçen. Po ashtu interes të madh ka edhe liçeni i Shkodrës, ku vizitorët shijojnë natyrën dhe qetësinë, si dhe ura mesit, një nga monumentet më të veçanta të trashëgimisë kulturore në zonë. We're from Pakistan. Kam ardhur nga Pakistani dhe për mua është hera e parë që e vizitoj Shkodrën. Kalaja mora vesh se quhet Rozafa dhe pamja nga lart është vërtet spektakolare, sidomos drejt liçenit të Shkodrës dhe maleve përreth. Po e shijojmë këtë vend, do të bëjmë shëtitje pranë liçenit, natyra shumë e qetë dhe ideale për foto. Pedonalja në qendër, rruga Koli Dromeno për kafene dhe atmosferë lokale, mund të merrni biçikleta me qira. Shkodra është shumë e përshtatshme për këtë. Udhëtimi në Shqipëri është zgjedhje perfekte. Do të vizitojmë vende si Theth dhe Valbona, janë mahnitse. Po ashtu edhe gatimet tradicionale janë shumë të shijshme. Vi nga Spanja dhe sapo ngjitem për në Kala, po e shijoj shumë Shkodrën, natyrën, ajrin, peizazhin. Fluksi i shtuar i turistëve shihet si një sinjal pozitiv për sezonin turistik, ndërsa bizneset lokale shprehen optimiste për një verë të suksesshme.